Hakmarrja e prongjarjeve në 21 janarit dhe një kosisht flusk sapuni e ka cilësuar deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka, pa dinë ngritur nga Ministria Mbrojtjes, nga ish-ministrit Arben Imami. Sipas tij, ditën e djeshme, qeveria e kishte ditë për tu hakmarr. Dita e djeshme ishte paralajmërim. Ishte një paralajmërim i sulmeve politike, është në vazhdim e tentativës për tu hakmarr kryesisht me ngjarjen e 20 janarit dhe me qëndrimet politike të tjera, kështu që të gjitha këto në fund do të jenë një flusk sapuni. Por të theksuar bindjen se kjo çështje është me të vërtetë një flusk sapuni, Noka bëri një paralelizëm me arrestimin e mjekut Ilir Broçi, që u lirua nga gjykata e Tiranës. Por në bindjen e ish ministrit të brendshëm në qeverinë Berisha, e gjithë kjo është sajes për t'i treguar Brukselit se qeveria e re po punon seriozisht. Përpiqen të krijojnë sa herë raste për të treguar Brukselit i po hapim çështje. Në fakt si ndodhi çështja e mjekut ke QSU-ja, që u kthye në bumerang ndaj strukturave tahiriste, ashtu do të kthehet edhe kjo çështje.